Po të parë të thoj të bëftë mirë. Asgjëja? E di që ka ardhur koha, momenti. Jam përsëri çakërdisur. Të bëj një pyetje? Po të jetë e shkurtër bëje. Më do apo s'më do? Nuk jam e sigurt. Ashtu? E po mirë, po kështu nuk vazhdohet, nuk durohet. Të të bëj një pyetje? Hmm. Po ti e ke parë veten se si je bërë? Hmm. A më do ti apo s'më do? Që s'të dua, as diskutohet, natën. Po ti ça është kjo punë? Dëgjo këtu ti, grua e dashur. Familjes sonë i ka ardhur fundi. Ja dy gjëra. Ka nevojë për fasho piston. Kandelat nuk punojnë. Llastiku është bërë copë copë. Stop. Guarnicioni është djegur. Stop. Vaji do ndërruar motorin. Stop. Shpirt. Shkencëtarët për këto lloj krizash japin një tjetër variant. E ça varianti? Ta them. Ma thuaj. Shkencëtarët thonë shpirt që kur martesa është në krizë, çifti duhet të ndahet për disa kohë. Ue sa mirë të ka vajtur mendja me. Që pardje kisha menduar këtë gjë. Më qafsh mua. E dije ti këtë variant? Si s'e dija, unë vrisja mendjen tërë natën për këtë punë. Më qafsh mua, ndahemi për ca kohë se unë nuk dua të të mbaj. E ti ça qejfi të ndahemi? Nuk ka qejf të mbaj. Sa më shumë të ndahemi, aq më shumë na hyn dashuria. Ka vasë në sot tonë. Shpirti, S'ka gjë, ka një tren për gjysmë ore. Tren gjysmë ore? Në 10 e çerek ikën timi, treni im. Po, nuk kam bërë gati valixhen. S'ke bërë valixhen? Hajde, të të morte, hajde. Unë i kam bërë gati që pardje. Ua, shpirti, edhe unë kam tre ditë që kam bërë gati. Shiko, shiko, të ka vajtur mendja, e? E madhe je, ha tha. Ku do e bësh ti pushimin për kaq kohë? Në një kamp malor, them unë. Kurse unë do iki në bregdet. Sa bukur, ça dashurie do na po, iki. Zemra, më jep fjalën që s'do ma ndash telefonin, sepse është e vetmja fije që na lidh ne të dyve. Ça llavoz be, ça llavoz. E ndaj telefonin nga ty unë. Unë të kam si yll ti. Unë të ndar, thua. Hajde. Ciao. Hajde, mos ha. Avash, avash. Avash, më mos ha. Po, po që më nderi kjo mua. Ik me plaçkat, ik. Ik. E, shyqyr. Se kush e duron dhe. Ka mundësi? Patjetër. Faleminderit. Ftohtë, e? E po dimër. Ashtu është dimër është. Alo, o e dashur, o yll, o shpirt, o drita ime. O shpirti, o zemra. Ça po bën ti aty, ça po bën? Po hiç me ça të bëj, ja, sa hipa në tren, po nisem tashti. E di si më duket jeta pa ty apo jo? Si në ferr. Edhe mua. O shpirti, më duket sikur do vi me këtë trenin, prap do kthehem, ë? Mirë, mirë, mos qaj, mos qaj. E mbaje veten çik tash, mbaje veten. Dhe dashuria nuk vjen menjëherë, moj. Pastaj dashuria si farë e kosit. Po s'mbiu mirë, nuk vjen e reja. E? Edhe dëgjo, ktheu pas nesër. Ik tani, ik. Ik se do hidhem nga treni, do hidhem. Jo, jo, do hidhesh nga treni. Po dale ndalo njëherë, pastaj hidhu. Okej. Hajde, ik tash, mbylle. Jo, mbylle ti i pari. Jo, mbylle ti e para. Po deshe, mbylle ti i pari. Mbylle ti e para. Jo, po, më mirë mbylle ti i pari. Jo, mbylle ti e para. Ua! Ma mbylli. Alo, buri, shpirti po shkrihem, po knaqem zemra. Po pse? Ka hypur në stacion e fundit një burrë, që është më i ri se ti dhe s'po m'i ndan sytë. Për zotin. Ashtu, e? O buri, ai kujton se do t'i jap muhabet unë atij. Pa ai s'e di se ça niveli kishe ti kur i bëje bisedat. Është teveqel për kokën tënde. Jo me, ashtu e? E, po dëgjo këtu. Kam një vajzë këtu afër unë. Mund të jetë 25 a 30 vjeç. Është alamet vajzë. Mirëpo, e moj, është e çuditshme me, që kur ka hipur e deri tashti, lexon libër me celular. Gjynah, është alamet vajzë tash, kështu merr me qafë kështu. Burri, ai burri është këtu përkarshi dhe nuk m'i ndan sytë shpirti. Jo, mo është simpatik, po, më duket si budalla. Ej, po të flas me zë të ulët se kam mall se më dëgjon, prandaj. Alo, e dashur, o yll, dëgjo, edhe kjo la librin? Pse? Ku di unë më duket se u mbaru bateria. E ça po bën tani, po shikon nga dritarja? Jo, jo, nga dritarja jam unë, po ajo u çua dhe po shikon nga dritarja. Një minut, një minut, se po ma bën me shenjë ky tipi. E ça do ai tipi me? A, atë që duan gjithë burrat, do që të hyjë në muhabet me mua. Më ka zgjatur dhe një cigare, burri. As mos jep muhabet, as cigare mos ja merr. More vesh. Ua, sa i çuditshëm që qenka, nuk e kupton fare që po flas me ty në telefon. Ashtu. E, kjo femra kaloi para meje. Edhe, edhe, e, e, më preku me ato dy gjërat e buta që mbani ju përpara ju femrat. Apshë! Shëndet, zemra. Mbylle tashti, mbylle. Jo, mbylle ti e para. Mbylle ti i pari. Jo, mbylle ti e para. Po, mbylle pra, mbylle ti i pari. Eh, po e mbyll se m'u mbaru bateria. O, zot, shyqyr që e mbylli më në fund. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, shpirti. Si u gdhive? Mirë, faleminderit, si u gdhive ti? Maj, i karikove bateritë me? Mua s'më kishte rënë bateria. E di që më ndodhi mua me? Çfarë? Ma dha mua ajo. Po ti ia more? Libri me librin. E more? U të marrë. E di si më tha? O merr librin lexoje tërë natën, o s'të lëshoj, tha. O shpirti, po ti e more vesh punën e këtij simpatikut tim? Jo, s'di gjë, ça ndodhi? I ka qëlluar vendi i ngrënies në një tavolinë me mua. Dhe e di ça kemi përpara shpirt. He me, ça keni, he? Tulluma. Ça me? Tulluma. O ça koincidencë, edhe ne tulluma kemi përpara. Moj, dëgjo, se mos hash tullumin e atij tjetrit, më. Unë mezi po ha tullumat e mi se më është prerë oreksi. Ashtu, ha, jo, ha, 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 se na duhet dhe tulet, na duhet. Sa u morë. O zogu, mbylle telefonin se erdhi ajo. Shpirti, o shpirti, tregoje qejfin, ë? Mos ki merak, do t'ja shaj librin. Do t'ja bëj copë, copë librin. Shaja, shpirti, shaja. Mos ki merak fare. E mbylle tash se mas dy orësh më merr. Shpirti, sa isha duke thënë të më marrësh mbas dy orësh. Mbylle tash se kam punë. Po më ke thënë para dy orësh, o shpirt. Më do ta mbyll si apo si ke hallin. Mirë, mbylle ti i pari. Jo, mbylle tash, moj. Shpirti, ky personi këtu më ka propozuar. E shyqyr e mbylli. Shyqyr shpëtuam. Alo, shpirti, unë po knaqem, shpirti, sa qejf që po boj. O zëmra, sa mirë bën që u ndamë. Po ku kishim qenë më parë, xhanëm? Moj, po po thonë shkencëtarët, unë kam një mendje, ta bëjmë nja dy, tre herë në vit këtë punë, se, moj, më ka hipur një zjarrlek, moj ti, moj, ç'të të them, moj, më ka hipur një dalldi, një dashuri e madhe, moj, po shkri, po ti, moj, po ti, ha? Ua, qafsh aty, shpirti, qafsh aty, qejf të tillë, dashuri të tillë, kisha vite që s'kisha bërë. O zëmra, ky simpatiku qenka shumë i lezetshëm. Jam bërë pishman që e shava në fillim. Po ai simpatiku ça moshe ka? E, s'e kam pyetur akoma, po duket që është më i ri se sa ty. E po mirë, ta rregulloj me këtë gocë se është më e re kjo. Hajde mbylle tani. Po e mbyll se kam ftohtë shpirti. U, edhe unë disa po mbërdhija, po u thava se ftohtë, u thava. Ashtu, ashtu. Aty, aty, aty. Ja, mbylle ti i pari. U, jo, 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 po e mbyll vetë se kam shumë ftohtë, shpirti kam shumë ftohtë. O, alo, kam vendosur të rri dhe një turn tjetër unë. Pse? Që pse, me? Kjo më tha mua që pa lexuar romanin deri në fund, unë s'të lëshoj, tha. Edhe unë pa e lexuar, nuk e lëshoj. Ashtu, ë? Shpirti, ky simpatiku im qenka shumë frikacak. Ua, mami çfarë frikacaku. Mbrëm, meqë kishte shumë bubullima dhe vetëtima, e kaloi gjithë natën te divani im. Ashtu, ë? Po ti ça bëre ti? Ua, po te dhoma ime vetëm një divan është. Oj, o, Ylli, do të them një gjë të veçantë. Kam vendosur të bëhem baba. Ua, shpirti, çfarë lajmi i shkëlqyer! Edhe unë do të jem nëna më e lumtur në botë. A t'ia fut porës kot, be. Po pse ti do bëhesh nëna, be? Do bëhet kjo tjetra. Avash, avash, se nuk do të jesh ti baba i fëmijës tim, shpirti. Mirë thotë shkenca. Distanca rrit dashurinë. Dakord, po jo për ty ama. Mbylle tani. Më duket se u mbyll vetë. Ua! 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 Po darkën kush do ta paguajë? Ua! U mbyll. Tash u kujtova. Po darkën. Kush do ta paguajë?